tiktokerja e cila prezentohet si Goddess Close adhuron fëmijët e saj ndërsa ka 36 vjet që i mban të gjatë gjersa nuk i shkaktojnë probleme në përditshmërinë e saj. Në një nga videot e fundit ajo i ka shfaqur me krenari duke thënë ja vajzat e mia. Gruaja me knaci u përgjigjet pyetjeve të ndjekësve të saj dhe zbulon se si është e jetoshme thonjë të tillë. Gjithçka që bëj u apërshtati atyre, mund të shkoj edhe në bowling, tha ajo. Videot e saj morën shumë vëmendje dhe njerëzit ndan mendimet e tyre në komente. Shumë u interesuam pse ajo mban një gjatësi të pazakont. Sepse ata janë thonjtë mi natyral dhe sepse burrimi do ata, tha ajo. E pyetur se sa kushton mirëmbajtja, ajo zbuloi shifra befasuese. Çdo 3 javë shpenzoi nga 140 deri në 225 euro, pohoi ajo.